Përshëndetje të nderuar shikues të programit mëngjesit, jeni me intervistën Syt Shtat. Sot do të flasim për teatrin në kohë krize. E të ftuar në studio kam regjisorin e mirënjohur kosovar Besim Ugzmajli, i cili një herë është drejtor artistik në teatrin Adriana në Ferizaj. Përshëndetje zotri Ugzmajli, mirëserdhën Syt Shtat. Mirëmëngjes, faleminderit shumë. Na tregoni fillimisht se a duhet të hapen teatrot? Po, sigurisht, nuk diskutohet. Mendoj bile jem ka gja vonë me hapin e teatrove, përshkak se krahas hapjes ekonomike, mendoj që qytetarët e Kosovës ka nevojë edhe për një hapësirë kështu kulturore, shpirtënore, një hapësirë ku i bën një farë lloj kompenzimi të asaj që kanë humbur shumë që lidhet kryesisht me ushqimin shpirtënor këtë rast. A kanë bërë thirrje për hapjen e teatrove ende pa përgjigje apo është duke u bërë diçka në këtë aspekt? E di që ka pas disa takime mes aktorëve të teatrit apo asociacionit të teatrove, njerëz që merren me teatrat që udhëheqin institucione. Nuk e di diku kanë shku, e di që kanë bërë kërkesa të vazhdueshme, ndoshta pak të vona, mirë po të vazhdueshme në lidhje me hapjen e teatrove. Nuk kem një përgjigje zyrtare, mbrëmë kem pas një farë lloj fushate prej artistëve që merren me teatr, që është një lloj thirrje për hapjen e teatrove, hapjen sa më shpejt të teatrove. Me sa jem të informuar sot edhe këto ditë do të merren disa vendime për hapje të reja, përkatësisht për lirim të masave që lidhen me koronavirus, edhe po shpresoj që në këtë rast do ta kenë parasysh edhe hapjen e teatrove, e cila sigurisht është kogja urgjente. A është treguar rëndësia e kulturës në jetën e njerëzit gjatë kohës pandemisë? Po sigurisht në këtë dinamikën çfarë bëjmë na jetën sot, normalisht që shumë pak kohë kemi me ndu për aspektin shpirtënor dhe kulturor. Pandemia ka pas edhe efektet e saj pozitive që kryesisht lidhen edhe me një farë lloj vetë reflektimi shoqënor, vetë reflektimi personal, kashi kulturës, aspektit shpirtënor, edhe në këtë rast mendoj që kanë ndihmu një farë forme në promovimin e kulturës, një farë lloje reflektimit të qytetarit botënor, kështu sigurisht edhe qytetarit Kosovës, kështu që mendoj në këtë aspekt na ka shërbyer për mirë pandemia. Cila është e ardhmja e teatrit? Po, në aspektin e teatrit si kështu si strukturë si ansambël, ka lajme të mira kështu për Kosovën, me faktin që kanë fillu që ansamblet e teatrove në Kosovë të formohen edhe të futën brenda sistemit të pagave, sistemit të funksionimit një teatrit mirë fillë se si është dashtë me funksionu. Më thonë kemi pëthuj se gjitha teatrët e qyteteve kryesore të Kosovës që janë funksionalizu, me të shumë për me bo në aspektet teknike, në aspektin financiar, mi po është një shajë mirë. Në këtë aspekt, do të arme teatrit në Kosovë nuk është keqë, mje po mbetës shumë me u bo, e në aspektin e identitetit kulturor ose në aspektin e identitetit teatror, atëherë ne nuk jemi në fillim, teatri në Kosovë eksiston qësa ko, mje po mendoj që është koha me dhe zmotar se cili person që merët me teatrë dhe me krim të arritil, më njërë që me krim një farloj identitetin, një farloj me pru teatrin si dishka transishme, shfarë dhe është kashi publikut edhe kashi... Për jetën e njëriut. Teatri ka ndryshu ndër vite, mirë po gjithmonë, konstante, ka mbet interakcioni me publikun. A e pa mundëson kjo një të ardhme të teatrit digital? Mendoj që teatri i ka mbjetu filmit, edhe fakti që i ka mbjetu teatri filmit, nënkupto që është e vështirë që të rrezikohen ndo njëherë për një aspekt tjetër, mund ndryshojnë aspekte tjera, do me thonë me përfshirin kështu ndoshta multimediale, përfshirin ndryshme që lidhen me avancimin teknologjik, mi po teatri gjithmonë po shpresojt pak të në për një kod gjatë të taketë atë originalitetin e vetë dhe funksionin e vetë, pavarësisht zhvillime tjera teknologjike apo zhvillimeve tjera që lidhen me edhe me kërshërin, me nevojat e shikusit që qka të shetë, qka të konsumën. Si e keni gjithë teatrin e Ferizajt? Teatrin e Ferizajt, do me thonë, me ardhin time si drejtor artistik, ka ardhë dhe ansambli, do me thonë... Ansambli i ri, me shumicën prej aktorëve që kanë qenë, do me thonë, pjese e zhvillimit të atrit përzësisht në Ferizaj, mi po që me një status të ri. Normalisht ka shumë punë për me u ba. Unë jam entuziastik kësaj pune, dhe po përpiqem që me fillu me punë sa ma të mira, sa ma të shpejta që këshin me ndryshu në një farforme
pra sa kam mësi një drejtor artistik të bëj. Kështu që e kam marrë me shumë entuziazëm, me shumë knasi, edhe po provoj që ideti mi jam i shty sa ma shumë, për asë sa ka mësi dhe asë sa ka përkrahje fillimisht të komunitetit dhe atë institucionet. Cilat janë planet tuaja? Planet e mi janë fillimisht që teatri Ferizaj me kriju një farloj identiteti kështu vizuel në aspektin e krijimit një farloj adrese që lidhet me logon e teatrit, me një website, me një list të punëtorve të teatrit, të aktorve, që cilët janë edhe lista, cilë sigurisht i prezentohet edhe regjisorëve cilë kanë me punu në Ferizaj. Dhe me thonë, kjo është minimumi që mund bëjmë për fillim që lidhët edhe për shkaqet pandemisë. Ndërsa në aspektin artistik dhe në aspektin kështu të shfaqeve, synimi e më është që të ketë sa ma shumë hapsim për dramën kombëtare, edhe promovimin edhe krijimin e mësive të regjisorve të ri. Unë e konsideroj vetën edhe regjisor i ri, edhe me di se me çfarë telashe për ballën çdo ditë regjisor të ri. Edhe në mënyrë që mi dha mundësi që ata me prezentu punën e vetë i detit tyre teatrore, sa ma shumë, mi po duke më sharru dhe klasikën tonë, kushtimisht me thonë regjistorët e vjetër cilët janë dëshmu me punët e tyre normalisht. A ka ndiku pandemia në zvoglimin e bugjetit për teatrin e Ferizajt? Sigurisht, krahas krijimit të ansamblit, formimit të ansamblit, normalisht që është nda edhe një shumë e caktume prej qeverisë, për se cilin teatrin këtë rasë, jo vetëm për teatrin e Ferizajt, i cili i jepët komunës, ma ndaj komuna i jepë si roga dhe si prodhim. Normalisht duke se bugjetit du të jetë me i lartë se herëve tjera, mi e përki parasysh që ka dhe shumë punëtor në teatr. Kualiteti shfaqeve gjithmonë lidhet me bugjetin, po bugjeti është një aspekt jashtëzakonisht i rëndësishëm për zhvillimin e teatrit. Edhe mendoj që me një farloj vidisimi edhe politikës karshi këti aspektit shpirtënore, kulturore, dhe më thonë me kuptu si diçka transishme, si një shtyllë vertebrale shpirtënore një shteti, mendoj që krahas vidisimit përgjithshëm të institucioneve karshi nevojës për me kriju teatr, film, kulturën përgjithsisht, do të rritë të bugjetit. Do më bugjetit është i lidhë kërësisht me vedien. Po me publikun, si keni punët? A ka publik teatri Ferizajt? Mendoj që ka publik, mund bëhet më shumë që të ketë edhe më shumë publik, edhe kjo është edhe një presionimeve të mia. Ka njerës të interesun për teatr, mi por nuk e dinë se shka pëndohë në teatr, dhe ideja është me bo këtë halk, këtë lidhje në aktivitetetve teatrore, me interesin e publikut, dhe besë që do të rritët jashtëzakonisht shumë publiku në teatr. Kemë dëshmi të nëzojmë në festival në teatr në Ferizaj, koha festivalit nuk ka bileta, nuk ka... është e pa mundë me gjithë një bilet për më pashë faqet, përshka këtë interesimi shumë madhe, e nuk kuptën që interes ka të mjeftu shumë, një po mendoj që du të punoj ma shumë në promovim. Flasim për planit tua, ja kështu personale, si regjisor, a keni në plan të realizoni ndo një film? Mirë shumë që dole edhe ka filmi. Po, sigurisht, kam një ide, një filmi që kurët, që shumë kohë të dizajnu me kogja offer, dhe më thonë, edhe mi po që pandemija në këtë ras ka ndëry bëndë shumë dhe ka ndiku që mështë gjirohet. Me lirimin e kushteve që lidhe me teatrën dhe me filmin dhe me kinematë, sigurisht që do të kërën kushte dhe për me gjiro filmin. Unë jam kogja kështu i gatshëm, stand-by, jam në krim të ekipës, apo presim që me një situatë të re, me nëzit po pres me qenë se gjirimi. Cili është bashkëpunimi me institucionet përkatëse? Në lidhje me filmin, është një përkraje prej Komunës Prishtines edhe Komunës Ferizajt, një përkraje cilë ambulion kështu shpenzimet e përdeqme, jo nëj përkraje që fare ishtë dashë me kanë, mje po asë Komuna Ferizajt, asë Komuna Prishtines nuk janë institucionet cilat dhej për drejtë subvencionojnë filmin, është një institucionit tjetër me cilin nuk kem nëj fare raporti kështu bashkëpunus. Ju falenderoj, zotri Ugzmajli, shumë për gjithë këto informacione që sallët për shikuesit e programit. Falenderoj, ju që një gjithë mund gatshëm me prezentu punën tonë dhe përpjekje tona me bo këtu sa më shumë aktivitete kulturore, teatrore, filmi. Falenderoj. Të ndëruar shikuesit e kjo intervista sytë shtatë, takuemi pas pak në edicionin e dytë lajmeve. Qëndroni me një.